108 pacientë të qendrës shëndetësore 10 në kryeqytet janë vaksinuar në ambientet e shtëpisë. Ky shërbim, të cilin e ofron mjeku i familjes, kryhet nga pamundësia për të zhvendosur në qendrën shëndetësore, ndërkohë që po aplikohet vetëm vaksina Pfizer dhe BioNtech. Aktualisht janë vaksinuar në shtëpi rreth 108 veta. Në qendrën shëndetësore nr. 10 kryhen dhe vaksina në banesë për të gjithë pacientët që nuk kanë mundësi të paraqiten tek mjeku i familjes. Lihen orare të caktuara dhe ditë të caktuara, vetë stafi vaksinimit me infermierin dhe me mjekun përkatës dhe kryen vaksinën sipas fashave dhe në shtëpi. Ndërsa me uljen e fashës moshore në 57 vjeç, vaksinimi po vijon në stadiumin Air Albania dhe në sheshin Skënderbej, ndërsa në qendrat shëndetësore prioritet kanë të sëmurët kronik. Aktualisht jemi duke përdorur vaksinën Pfizer për të sëmurët kronik. Sipas udhëzimit të vetë vaksinës, kryhet vaksina në qendër. Të sëmurët kronik që ju dhënë përparësi për vaksinën Pfizer në qendrat shëndetësore kanë qenë të sëmurët me ca, të sëmurët me transplant renal, të sëmurët me sëmundje autoimune, diabetikët insulinovartës. Tani udhëzimi për vaksinën Pfizer është rishikuar dhe janë futur dhe kategori pacientësh me sëmundje kronike të përcaktuara nga vetë udhëzuesi. Vaksinimi i pacientëve të kësaj qendre me të dyja dozat e Sinovac ka përfunduar. Ajo që theksojnë bluzat e bardha është numri i lartë i kërkesave për teste të shpejta dhe PCR, ku në pjesën dërmuese të rasteve rezultojnë negative.